العلي العليم الجلال والجمال سبحان الله على نعمة الإسلام والإيمان بكمال ذاته ونور جماله الله أكبر الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم إن الله سيد العباد وبعد قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله تعالى لا شريك له Salat dhe salam dhe qofshin për pejgamberin tonë sallallahu alajhi wasallam, pra me një kurë e madhe të Allahut. Pejgamberi dhe kohë për të gjitha kohët. Pejgamberi dhe kohë për të gjithë popujt. Pejgamber pa dallim. Pejgamberi i cili gjithmonë në kohën e tij vante fjalë nga Allah pa bën arabin dhe arabin e në takwa. Nuk ka dallim në mes një arabi dhe jo arabi, janë konsept në devotshmëri. I cili historik me të vërtet ka një peshë të veçantë brenda islamit. Historiku i festës së Kurban Bajramit ndërhyrët me kurbanin i cili është një adhurim, një ibadet. Një verë, një punë, e cila llogaritet bëhet me hap si ibadet, si adhurim. Ajo punë pa marrë parasysh praktikën e saj, pa marrë parasysh qëllimin e saj, pa marrë parasysh formën se si ndodhë, lypë që në vendet të ketë një kujtet të veçantë. سبحان من بسط الأرض على ماء دمد
سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عدد سبحان من قسم الرزق ولم ينس أحد سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد استغفر الله العظيم الكريم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه صلوا على شفيعكم وبنا محمد حمد وسنالر الله تعالى متقدس بذكرنا الصلاة والسلام خير أفضل زي شام سيد الكائنات محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم اصحاب کرام تابعین تبع تابعین و اونلار یمنان قیامت گününe kadar yürüyecek olan tüm müminlerin üzerine olsun. Azizler bulunmaktayız. Bayramlar tabii ki Allah-u Teala tarafından insanların ruhlarına bir hoşnutluk versinler diye. Bu hoşnutluk aslında iki şekilde ortaya çıkar. Birincisi dikey, vertikal dediğimiz ki hem bayramın içerisinde yapılan ibadetleri yani bunun içine teşrik tekbiri, bu okuduğumuz tekbirler var ya bunlar çok bereketli ve önemli tekbirlerdir. Ondan sonra bayram namazı, ondan sonra kurban ibadeti. Bunların hepsi yani insanın dikey olarak Allah-u Teala ile fedakarlık bağlantısını ortaya koyan meselelerdir. Ve hissedildiği zamanlarda insana acayip bir manevi haz, hal duygusu vermektedir. Gjellëshanu mu lutje e besimtarve i pranon.
Pasi që ata i kaluan momentet në Arefat, vazhduan për në vendin e quajtur Muzdelife, ku dëshmuan, ku dhanë besën Allahu Gjeleshanuhu se, pasi që Allahu Gjeleshanuhu i fali ata në Arefat, në Muzdelife i premtuan Allahu Gjeleshanuhu se do të realizojnë në jetën e tyre premtime që ja dhanë Allahu Gjeleshanuhu. Pasi që Allahu Gjeleshanu i fali shpirtrat e tyre, gabimet e tyre. Apo lutë, sa që përmetën se Ibrahimi alihi sëratu vë sëlep, Gjebraili erë dhe i tha deri sa ishtë në mine, qëpa të shiron, qëka kërkon nga Allahu Gjeleshanu, Ibrahimi alihi sëratu vë sëlep i tha, dua që Allahu Gjeleshanu të pastron egoizmin ti, dua që Allahu Gjeleshanu të largon nga unë mendje madhësi, dua që Allahu Gjeleshanu që të unë nga unë të largon zilin, të largon lagnin, të largon pasionet e kësaj bote. Dhe Allahu Gjeleshanu që njeri ju të largon nga vetvetja e ti, këto cilësi të cilat nuk i takojnë njeri, këto cilësi të cilat njeri ju t'ja hupin njerëzim e ti. Pra Ibrahimi a.s. kërpoj nga Allahu Gjeleshanu, që Allahu Gjeleshanu t'ja fjet njerëzim e ti. Dhe në këtë mënirë, sot haqit, utin kuralecet nga shejtanit, duke larguar nga zemra e tyre, nga bindja e tyre, nga shpirti e tyre, ato cilësi të cilat nuk janë të tija. Se të ndonë një kushit, të mëve, sa tjetër haqit, shko, në përshakjë dhe haram, bende të shejtat të cilat i ka shejtërua, po, të një një me të mëve, musliman me shqiptar, i bëtë zullut. I cili ka bëtë për mira i në mëmër, sinceriteti, jo të besimi në Allah, sinceriteti në vebra, aje të tjetëmi për buzët. Për me, që ne nuk koni patriota, si në basë në gari i sëtene, si në këtë qënë gjenete, për unë asë nësë qënë gjenete, në zbitinte. Si ta që koni i Isao dhe në isi lamë, u le të takoj, ta te nga këto u moti, i që koni ta unë e piku, në jo që koni. Si ta, kur që në s'kem cako, ta, pa, pa, ta, që kësha për jetë në më, ta te pasi më pjetë, Isa në Isa në Isa. Më të këta u Isa në Isa në më nejë punë salatat të qonë. E një ndërë ato të këshavë që mëni. I tha aja Isa për të Isa nuk e shonë se këto këmë të mija. Nuk jënë duke më quar më për në qene. I friksua. U i friksua. Se mund të qenë për në qene. Ka bunë, vepra, dhe mënë fundë, pasorja që është qëllimi, mijeti dhe sinceriteti të cilat, neve dhe të naqojnë dhe da avancojnë. Në atë, angër të cilat duhet të kemi e që duhet të da realizohet, futja jonë në gjendetet të cilat janë të premtuara vetëm për mesin drejtet. Dume. E si duke dume, dhe to si duke dume. Ku shkutëzën po se tepë, po se dojë ta që ka caktuar Allah, si takdiri Allah, subhanahu wa ta'ala. Inna khalaknakum min dhekerin wa min dhatë. Ne ju kemi krijuar juve, ne. Nga një bubu dhe nga një bubu. Ve që anakum shu'uben më të bakme. Dhe ne të të bakme, në këtë një bubuj dhe njësi. Ajë më spajtojnë me cakimin Allah, ma armi me nga krikua në të bubu. A i zi i animatin në të shumë. Kjo është cakimin Allah. Udhe ku dhe rakeqin, ma më kërëtës. E përta, ku ka të rëshë të gjyërën?
jemi të urdhëruar për bashkëjetesë. Pejgamberi alayhis salam bashkëjetoi në kohën e tij dhe punoi, komunikoi me ehli kitab. Bilal kanë komunikim edhe me mushrikët e Mekës. Bile gjithë ai kur një duke shkëput i komunikimin edhe me ateistat më të mëdhenj të asaj kohe, vetëm për një synim të vetë. Që t'i kthejë edhe atë nga rrugën e drejtë. Se Islami është peshë thirrë në shpëtim dhe muslimani gjithmonë duhet të mbajë lidhje me njerëzit për të dhirrë se ai i cili arrin. Për të Allahu i plot, që arrin një njeri të shpëtoj, e ka për të vime dhe për hije, por edhe për ide, edhe për ide, edhe për fejë. Kush arrin të shpëtoj një njerë nga nga hupja, është kurse të arrin të shpëtoj një njerëzit. Dhe për nga me të ashtë një në qene, në këto, në këto në Allahu i plot, në shkën pas asaj që në të Allahu i plot, u shënë pas teke me mirake me të mëja, më teke në zonë nga në përkore të nësë. Në përshkollë, është më me kafka. Më shumë se zahe nga kafka dhe të një shumë. Në përshkollë, në galonë, jo, në të mirë, jo, nuk e të tiroj, për duhet të mësoj e fmi, është e frim, e zavendzon me të shka tjetër, dhe shqyqyrë zoti që u zavendzu, shqyqyrë zoti që u zavendzu, sepse, ne muslimonët e kësaj kohë, ne kemi probleme me këtë sakrifikim, ne kemi probleme me këtë sakrifikim, ne asinje në rrugën për këtë sakrifikim. Dhe shqyqirë që së ndodhi kjo, që fëmija të mbetet kurban. A të realizoshit, nëse këtë parë se njemi nuk të realizoshit. Po Allah që në shonë me din sa banë njëri, a e din sa banë njëri, dhe bratë arsie këtë në shonë mësoj, dhe nuk është këpër ju. Kjo nuk është për ju, kjo ishte një sprovë për tënë, për Ibrahimin a.s. Kjo ishte një sprovë për pejgamberin Allah, për me në mësur neve, se ku kjetë urdhën i Allah që në shanu në skarru për mizetim. Kur kjetë urdhën i Allah që në shanu nuk ka rrur të shofë që në dojume. A që damin e njëri, veç një rast për e. A ne, shumë e ndërëson që të ndarë. Gjitha pijet i kalim, gjitha pijet i kalim, ose në gjitha, në përja shqim një njës, e ne që atë një ka, pëse kërim, kërë dhejët tjera të kalim, dhejët tjera të kalim, vete me vete pëse kërë në nëmje ku ka pëse kërë, kërë në rusë është të damësë, po ishte më tjesë e damësë, ishte më tjesë e damësë, a me tjesë kurë në një allahë, dhejët i kalim, një e kërë në rusë, e bëjmë edhe të duhanë në vazën, a kërë edhe përfullim shkëp me dhirin e këti halën, e këti ati, e këti obligime të cilët kanë bëjmë me ditën e kurban bajrovi të mirë vazën, me ditën e kësaj feste, andaj me fare se ka fare, namazin të mirë vazën, Allah gjeshon të gjithë dhe duha me të së qësefëm, qëllë me dhirin të halën, inshallah gjeshon të gjithë një të kabua bërë. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إمام فتح الله أكبر أنا جماعي الله أكبر إمام فلوات بلنزيمن بلنزيمن فاكا نسورة وفاستاي إمام تتكبير الله أكبر شكر فرش الله أكبر شكر دون الله أكبر قربان طيران شتاش بارسة تبني دعا ون që përkëma gjamin. Këshilli të zhvisi gjamins, do të tjetë në përgjerë të gjaminjame, edhe une, ju përkujtoj ju edhe ju plus që ju më një gajrë, se normal të gjamin të zime, ka në zhime, ka në nevoj për birbatje, dhe të të ne, besimtarët, muslimon, që në ato të cilët i birbat gjaminjame, dhe kontributin e besimtarët, bahën gjamiat edhe
shpenzime të gjitha bën prej regional. Prandaj ose jemi të kujdesshëm edhe ما seriosisht të marrëm punën, jo, që vetëm shkeli shkoj se. Kënë të sëmi u alima të alina, ja u lana, inë kënë të të vabë rëhim. Wahdini, wahdina, u fëfëna ila l'haqi, u ila tarike, u gjudike, u kërmike, ja kërmë në kërmin, u ja rëhamu rëhimin. Allahumme la të da'alena dhëmban illa gëfërte, u la kërra shërë më rëdajt. Inë kënë të këtë i vërë gëdë alik, Allahumme habib ilajna l'imana, u zëjinu zë gërëvina, u kërri ilajna l'kufra, u në fësukë, u l'isyan, u shëllëm në mërashidin. هدية واصلة إلى روح نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وإلى أرواح أولاده وأزواجه وأصحابه وأجمعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.